Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi drejt për së drejti në Fakt Plus në Tribuna Channel. Jemi si çdo herë tjetër për të sjellë zhvillimet e fundit që vijnë nga vendi. E ndër zhvillimet kryesore të këtyre ditëve të fundit kanë qenë listat e publikuara me të ashtu quajturit veteran të rrejshëm. Për të folur pikrisht për të çështje kam nën kryetarin e OVL të UÇK-s Nasim Haradinaj. Mirë se vini zotri Haradinaj. Ju sugjetem, përshëndetje. Atëherë, edhe sot gjatë ditës keni pasur edhe reagim si organizata të dalë nga lufta, por cilë është komenti juaj në raport me publikimin e këtyre listave? Shqyshon, organizata veteranëve të luftës pi fillimit të procesit marrë shkrysisëre, jemi ata të paret ne, që kemë bua apel që lista veteranëve nëse, me që se përfolë shumë që është frymë, është ka fatë se kështu, kërkum që të zbardhën rastet edhe të ndrequen nga prokuroria dhe këtë thirë prokurin vetë. Dhe ne e kemë mënu që këtë proces do të fillon dhe do të shkojnë marrë ashtu së fillon, sigur ka drejtësi që së fillon drejtësia. Dhe isaj kemë mënu se asë kush nuk është biligjin. Në bashkë se e kemi kërku kështu. Pas ta ndodhi kjo që ndodhi dhe filloj problemet me ishë prokurorin. Pas ta ndodhi kjo atjetra me publikimin e listave, ku në këto lista unë mënoj që nuk është e paqëllimshme, nuk i kanë shti këta njës pasazur, dhe nëse këshyrim aty, ka njës shumë të dëvatëshëm të luftës, bartës edhe të luftës kërësorë të luftës, që kanë dalë si jo veteran, ose të veteran të ashtu qytë të rreshëm, ose mashtrus. Unë mendoj se kjo sërbo pa qëllim, unë mendoj që demonizimi i vlera u komptare nuk ka fillu që shtash, demonizimi i luftës tonë së lirimtare nuk ka fillu që shtash, dhe për mua, dhe ata qoftë dhe pa dijen e tyre, duke me ndur që do bëti shka, janë argat të atyre që dojnë me zbe vlerat komptare të pakta, fatkesisht që i kem pas. Dhe dojnë një kushtisht prapë me përfitu në politikë, sepse unë mendoj, përzirë e aktyre në emrëve. Kush mendojnë, zotri Haradinaj, që po përfitan, ose dëshiran të përfitojnë politikë? Dëshiran a i cilës dojnë më zbulu e vërteta, sepse tani unë mendoj që kështë si proces dhe shka marë fund. Për mu, juridikisht, unë jam një jurist i vogël, jo i madhë, po vogël që zuko më shtru profesor në zerë, po thëmë se këtu ka qenë qëllimi me e dekonspiru dhe me e përfundu procesin jetimeve. Se në bazë kësaj, për mu, këj proces jetimeve qysh tash është i përfundu, është i pasukseshëm. Sepse tani kanë shti veteran të vërtet, gjaja që sënë, për mi harmonizu me ata të cilët me të vërtet janë, dhe me thonë, ja, pëshe, ku ka problemi. Unë mendoj se këtë proces e shantazhun, ata të cilët kanë shti këta emna ty. Kushen ata, si pasë? Ata që kanë qitë, tash në do të metëm këshyrë, nesët kem qu avokatin tonë, zotin ka vorel shani në prokurinë speciale, me pytë se ka ka ndalë këto emna, ku është marrë kja listë, i kemi reagime të ati prokurore tjetër, jo e sënë, jo janë, që ne s'dojmë me spekulu tash kush, ne na interesion se kush ka spekulu, a ka spekulu gjykata, a ka spekulu mediat, a kush ka spekulu, ne s'dojmë me spekulu se kush janë ata. Ne do të mojmë përgjegjë për ata, po unë mënoj që qëllimisht, po edhe nëse o dalë, a priori po thëmë, edhe nëse o dalë, një lista të shdalë e njerëzve të sakë. Unë mënoj që këtu bo shkelja bazë ligjore e të drejtat njerëve, sepse kanë dalë të dhenat personale që nuk guxon kërkun heq më përdorë. Kështu që ata se gjykatës, ashtë atë për gjykatë speciale, ka bo shkelje të ligjit bazë për rujtjën e privatësisë. Kështu që një farmënyre, gjykata, nëse ka qitë këta emna, ka bo shkelje dhe ka bo vetë vepër penale me zbatimin e këtyre emnë të dhënave të përgjithshme personale, se cilët njëri, pa mërë parasysh, atë që ndrën, asë që ndrën e vërtetat për veteranë. Por si mendoni që u bë që në këto listat ketë edhe persona, si që tuan jo, që kanë qenë pjesë luftës, kanë qenë veteranë? Unë e ceka, qëllimisht është bo, a bo qëllimisht për me fshef gjurme që mos më zbulu asë njërë vërtetat, pra asë gjatë tjetër së bo. Dhe me më rrinë luftës speciale, me është vlefsu njërës mëritur të luftës, me është vlefsu njërës veteranë, dhe kjo luft nuk ka fillu dje e par djej, kjo luft ka fillu filma shlerimit, nga njërës qoftë që kanë prish interesat pëse ka ikë Serbia për iktujt, qoftë interesat e shtetet tjera që gjithmonë kemi luft dhe du të mi ditë, ne do të bom shtetet dhe sa do i vërë dhe prap do të kemi lufta të ftofta politike e speciale, dhe këta kanë rritë dhe kanë përdor edhe njërës tjerë që jënë të korruptuar faktikisht dhe që dojnë më mbrojnë brana kësaj. Sepse vetë dalja njërësve mëritor kryon huti dhe ju len hapsir atyre ju mëritorve thashtë të njën vetën komatë.
Çfarë do të thotë kjo për ata që janë bërë pjesë e listave që mund të quhen që kanë qenë meritorë të luftës? Unë mendoj kështu. Dalja e vetëm qoftë edhe vetëm një personi, s'po duhet bashku me emra, cilë të njëjtë. Po vetëm edhe një personi. Nuk ka qenë vetëm fyren ndaj tij dhe familjes tij rreth tij, po ka qenë fyren ndaj gjithë ne pjesëtarëve dhe kolegëve të tij. Tham thjesht, kjo ka me kriju presion, ta kanë kriju kanë me kriju pasoja post-traumatike të fëmija ti mas pari, sepse mos ta rrojtë se këta i kanë dikun fëmin o nxanca, o studenta, o kolegë pune, dhe pastaj sot del e kanë respektu me gjithatë kush ka dalë me respektu luftën që ka pas prindin diku, dhe sot da i del emni atje veteran i rreshëm, dhe ti e dirë sa është pastaj reagimi sa ndikon ku del kjo publikimi. Unë mendoj që kjo nuk mjafton me atë deklaratën e gjykatës speciale që e lëtua pak më pra komunikatën që lëshrejt, sepse kjo prokurori shtetit të ka bëve që i lojë fjallësh, prokurori shtetit do të me këshyru kush edhe listën dhe me bo kalzim penal kush edhe listën, nësë është listën, ose dyta kush edhe shpërdoj listën, sepse prokurori shtetit edhe po tjetë ashtu, nuk gudzon kjo me dalë dhonat që në mbrojnë me legjë, përse cilin individ, ndërsa dëmtimi, unë mendoj kështu, nuk është rastësi, është ka bëhet luftë që 20 vite kuna i vlera patriotike, qoftë të qikes, qoftë 20 vite të tjera të 81-ës, qoftë të burgosi politikë të gjatë të 8-ës, vetëm për t'i demonizu dhe për t'i ullë vlerat e mirë fillta komtare të këti shteti, që të ndijen komot njërës e bashkim vlaznimit dhe polipet edhe pinjollet e tyne që sot janë fatkeqësisht njajtit pushtet, njajtën forcë, forcë të ekzekutimit, qoftë në sistemin juridik, qoftë në sistemin politik. Zotëria Radina, nëse ndale me tek ish prokurori Blaka i ku atërve që filluan edhe ndoshta dalin pa shumë deklarime rreth kërcënimeve rreth asaj, shohim që Blakaj kishte koment edhe për raportin që doli në media këtu ditë të fundit, a i thot që akta akuza pas ka ndryshimi janë rrëth 2.000 persona më shumë. Si mund të komentohet deklarata e këti ish prokurori? Shë që honës du të komentohet deklarata në prokurorit se përmojnë dhe sot te për tërë të përzinë në pjesët profesionale, a i ka kryp pjesët profesionale, a i sa ka ditë dhe a i sa ka mujtë, po nëse është kjo që ka i thot, atër për vërtetën këtë jetën se me qëllim o bo kjo përzirje tash, që akta akuzat mos këtë sukses kurë. Dhe kjo akta akuzë, për mendimin tam, ka shtë fogën që kom juridik, për diapazonin tam që kom vetëm me shkollën e lartë, dhe unë thamë se kjo akta akuzë që është tash është e dështune. Dhe kjo, për thamë që për këtë qëllim o bo. Por, kjo nështë akta kanë pasilin vetëm këtu, por këta nuk e din që kanë fy pjesën më të shmuar, pjesën më të shtrejt, pjesën më sublimet të këti populli. I përqej e si përqej kuj, qoftë dhe politik, qoftë që i ka i komara për i këtuit, këta kanë fy shumë, këta nuk e din që në fundë-fundët kanë fy dhe identitetin e vetë. Sepse këta njerës që e kanë bo këtë proces, këta njerës që halon nuk ju në bindë, qoftë vetë personalisht, prokurorët, qoftë bitë tyne nësë janë që babat e tyne kanë qenë bashkëpunëtor të Serbisë dhe i thtar të bashkim vllaznimit dhe që asë njerë Kosova më shlirot. I bje që një farë forme që ndrimi mund tjetë rreth 2.000 persona që mund tjenë më tepër në këto lista. Po nësë janë 2.000, mjafton, jo 2.000, po një, unë thash vetëm edhe një person nësë janë krejtë këta, është bojë qëllimshëm. Unë zbesoj që kanë qenë qasë nejë, me ishti pa qëllim këta emnat, unë zbesoj që i kanë zgjedhë kuturu emnat, po i kanë zgjedhë për qëllime destruktive tyne dhe për demonizim, po flasë dhe erë për demonizim. Ne nuk duhet, ne duhet më bindë njerë, o duhet me ditë, që ka bo mirë ushtëria shqiptare e Kosovës, që ka hekë Serbinë për i këtuit, dhe falangat e bashkim vllaznimit e titizmit, o duhet me dalë atër ushtëria shqiptare e Kosovës, mjë kërku falje këtune, dajive që ja u kemë prishku marinë, dhe që bëna një tarë demonizone që 20 vjetë. Për ta dajit e keni fjallën për dajit që ta që i ka bo... Po dhe prokurorët dhe politika nëse o përsinë. Unë prej të ashtë... Kështë në të një që ka ndikim në këtë mes? Që ta prokurorët i ka për politika. Dhe unë përmenoj kështu, dhe unë tash për binda që i ka ndurë të përsinë këtu. Pse pikrisht ta ozgjethen? Pse umurën ta persona? Po të lasë dhe njerë. Janë marë personat që kanë vlera sublime, kanë vlera sublime, nuk duhet bëjmë krasime tash me të vdekujt e me dëshmurt, po që ka vlera sublime të luftës atyra e unit vetë. Që një jetë, unë po thëmë, mas pak të jenë prej ka ta. Po këta kanë kryu problem
në media njerëz që si njofin, ose drejtar kanë parë respekt, që e kanë merituar respekt, dhe tarë fillojnë me këshirë me dyshja dhe pastaj këta tjeret që nuk janë merituar në këtë listë, në janë komatë, se i paftyri për mu, nuk ka problem se i thuj i paftyrë, se ajo është i përgatitur vetë dhe hinë ato. Por njëri që ka i grimë seder, njëri që ka i grimë dërgjeshë, po thëmë edhe se cili djallë, që do më thonë më kënë pjesëtaj lusë, po që e donë shlirimin e Kosovës, që ofta i morsh tash 18 vjeqare, unë besoj që e linë vetën i fyn, nëse o fy pjesëtari i cilja ka sjellë këtë liri, kaq të vogël që është, e kaq shumë që bëja keq për dorin. Zotëria Radina, a do të insistoni që të keni në duar ose të shihni si organizata të veteranëve edhe akt akuzën që sipas ish prokurorit Blakaj thotë që janë 2000 më shumë. Shiqo, ne me që ndoshta ajo akt akuzë do të mund të pasqyrojnë më mirë ata emra që vetë se janë. Në fakt, këto nuk o prish dia par dia kjo punë, por kjo punë o prish presionis. Tash organizata veteranëve gjithmonë po duhet më marr përsipër pasojat. Po jo, nuk ka qenë asnjëherë element që ka ndikuar aty. Mos të harrojmë të asharrojmë opinionit edhe njëherë, që ne dalim mbrojtje veteranëve. Por, ka qenë komisioni qeveritar që ka vendosë kush më konë dhe kush më së më konë. Dhe këto listat të vërteta, organizata veteranëve të luftës, asnjëherë nuk i ka posedu dhe nuk i din saksisht. A sot, ne nuk i dim saksisht se sa veteranë janë. Në kuptimin zyrtar që i kem listat. Atë material që ka qenë, e që do është, ne kemë bërë kërkesë me nëjpu, s'na kanë pru kur, e që gjithmonë dhe isa s'na kanë pru, ka pas qëllime për me e kesh përdorë, do të për me e mush, se ku t'i sharë materiale, e s'kish bujtë mushtu dosjet mo, dhe e kesh e orë që njerë sot e saj dite flitet, që përmullajnë veteran. Nëse s'është e vërtet, atër është kërë element e armisur që ka dënë me demonizu edhe e pëtëm që është e luftës. Pra ndaj, me vetë faktin që organizata veteranëve nuk i ka pas dhe nuk i ka posedu dhe nuk ka vendos kush më kohën e kush më së më kohën veteranë, ne në një farë mënyrë a barra në kërkot dhe, ne nuk jemë përgjegjës, është komisioni qeveritar pranë qeverisë. Haj, dhe ka të drejti komisioni qeveritar tash që është i zgjedhur pranë qeverisë aty. Ne kemi vetëm pjesën ku haj e merë vërtetimin që veteranë, dhe ne nuk o detyra jonë të vërtetojmë ashtë është në basë të vërtetimit që vjen që ka veteran, ne e trajtojmë si veteran. Por si do qoftë ju jeni për të mbrojtur vlerat e luftës? Ne jemi për të mbrojtur, dhe në fund kemi mbrojt, dhe për thëmë dherë, organizata veteranit të luftës, dhe në momentin e fundit sa mundë, zbarë, do të mbron shokt e akuzuar ose të cekur padresisht. Por problemi është se këtu e bon një dam moral që unë besoj ka më qenë shumë problem mu e vitu, ose mu sankcionu, por unë besoj që këtë barë dikush penalisht du të më përgjeq, se ashtë prokuror, a legjdhënës, ashtë i media, ato le tjetë prokuria, unë mendoj që prokuria du të befillu prej të ashtë të beha prast, kush i ka dhonë të shënime. A më dëni që rasti nuk ka dalur nga vetë prokuria këtë të dhana? Për nëse ka dalur nga vetë prokuria, të shqinë qëfar prokuria kemi. Logajta të qëfar prokuria jo profesionali kemi. Unë po të flasë që një jurist amater, që ka kryjë sot, që ka diplimu dje, nuk kësh pas me e bo qëtë gabim juridikë që e kanë bo këta. Flasë, këtu e nësënu edhe, fashë dherë, tu ju që nësënu të drejtat e veteranëve të Mirëfillit, e Thybi. Po këtu e nësënu edhe të drejtat personali, sepse edhe i veteranë që e falsë, e ka një identitet të mbrojtën. Dhe këtu këta tash, ka nësënu të drejtën edhe ati, ja ka nësënu të drejtën personali, sepse i kanë dhonë të dhonat që zguzën më dhonë. Me këtë lindje, me numër personal, me gjitha që nuk t'i e kërkush që është e nalu në milish dhe që është e mbrojt e milish. Dr. Adina, kush nga listat ose nga emrat në ato lista që kanë qenë zonës operative ku ju keni bërë pjesë, ka qenë që mund t'a përmendin, ndoshta që nuk është dashur t'jetë në atë listë? Shisha, jo, në nuk po du shërë shumë që nuk është dashur nuk në atë listë, janë shumë. Përsa i keni evidentuar vetëm për zonën operative ku ju keni bërë pjesë? Një ka për në dugagjinë dhe shkaj një të thamë, thjesht të thamë, o mu ka gasë së kërme e bërë me qëllim. Une nuk e këmë besu një kohë që jo ka shilmuat si zonë, mi po ku bisedu me shok të drenitë, me shok gjitha rajon, janë gjëna, është gjëna me djem dhe vëtëshem, është gjëna, si ja kanë qita e mënenë, është gjëna. Dhe po thamë, me pos ligjë, nëse kemë shtetë, nëse kemë prokuror dhe kretuar prokuror, pe këti momentit, du të më hapë procedurë penale për dhenjen e këtyne informatëve. Dhe edhe jertë atë sekin, mos të lëtash që ne po dojmë i mbrojnë, ne po i mbrojnë vlerat,
Ne jemi edhe sot që procesi i verifikimit të veteranëve të falsifikuar dhe që kanë marrë me pamërit, të shkon deri në fund dhe të heken. Nga lista. Këti procesi që kanë hikë këta, me këto lëndë qofshin edhe të gjithë vërtet. Këto procese kanë me zgjatë 10 vjetë, 12 vjetë. Dihet sa punon prokurori tonë, gjykatë tonë, sa seanca e mojnë ditë. Janë njerëz me vepra shumë asë. Dhe do t'i kushtojnë shtetit shumë më shumë se vetë veteranët që pëllojnë njën ka dëmtojnë. Prandaj, ku o nisë, ku qërthojnë për dasëm, kur u presh, ku o nisë. Ku është nisë, o nisë keqë. Ne kemi ligjën, ne kemi ligjën e parë, ne kemi ligjën e dytë, letë verifikohet në basë të atë vihë ligjën, a kanë hi, a s'kanë hi, dhe krejtë thjeshtë. Ajë që ka dalë njërë listë. Për kuna e vërtetime vëtjira, qoftë mitos, qoftë korupcionit me votë, qoftë korupcionit pa votë, që ne dyshojmë që ka dhe të. Zotria Radinaj, janë shumë njerës të cilët ndoshta e di që ju dëni të evitëni përmendin e emrave, por janë edhe shumë njerës ndoshta që aktualisht janë pjesë politikës që në mesin e këtyre emrave janë bërë publik edhe nga mediat edhe janë gjetur si veteran të falsifikuar. Po këto problemër, s'po du me të cek një e pastaj me lonë tjetën me arru, po thëmë thjesht, janë njerës të thash, janë njerës dërma meritorë që ka qenë luftë, dhe që i një rrethi ati unë, dhe shumë jam hojnë, dhe po thëmë edhe njerë gjithë, edhe për kazojë e prokurorit dhe politikësit, të drejtën e veteranit nuk mu jam hojsh ati që ka luftu, por veteranit s'ka nevoj as me hec, me arsitu vetën e me mbrojt të drejtën e veteranit se ka fitu me mundi. Të drejtën e veteranit mundet dikush me agrantu veteranit falc, sepse ato ka ble, e ka korruptu, apo ka bo pazarë për ta. Për ato le të lëftën, dikush. E unë mëndoj që jurisprudenca, ligjët du të me e këta, me e këta edhe ato që e kështi. Ndërsa veteranët nuk kanë nevoj më shqecu dhe dhe të kuptojnë. Unë do të kisha kuptue se po të kisha emnin të amnatist, do të kisha kuptu që është një luft vetë e po saqme për minimizimin e vlerav të ati personi që ka bëhë gjatë lufte dhe demonizimin e u që kesh, nuk jëmë ka thëmë pa qëllim. Demonizim i vlera u komptare, demonizim që ka villu pe i gjatë e tjetës, e kanë demonizu Adem Demacin, kanë rrimi demonizu të burgosnit politik, kanë rrimi demonizu Anton Qeten, kanë rrimi demonizu luften e u që kesh, dhe po rrimi demonizu edhe veteranët, sukurse, po i demonizojnë edhe studentet e daluar, diplomuar, që sot shumë pak ka vlerë studenti mëritor me studenti që ka sepse majnë njëtë të njëtë njëtë diplom, sa ka fillu mi ardhë marrë edhe studentve përshanë me thonë që jam me diplomun diku, sa ka fillu mi thonë edhe veteranit mi ardhë marrë të fëmija vetë me thonë që jam veteran, se se po të tish edhe hajtë, dhe sa ka fillu në një farë mënyre të vim në atë kuptim, su ke kem rasit që të thëmë të mësë jam o veteran, unë sëmë për ato, unë jam veteran dhe musë mujmë dëtëran, sa do pa drejtësi me thonë që sëmë veteran, asë të me revoltoj asë, se aty e qëllimi, unë dhe me pozitën që kom për flasë, po dhe personalisht, dhe si shpirt, do të luftojmë dhe në fund për mbrojtën e të drejta tona. Në fund fundit, nuk kanë qara pa në edhonë se i kemë fitu me muni, i kemë fitu me gjak, i kemë fitu të lënë fëmin jetima, i kemë fitu të lënë fëmin pa babë, dhe kjo në atakon. Nëse një veteran e egzistan, do të me egzistu të gjithë. Bazë ligjit, nëse ligji se janë, se shkërkush ligjit e ka bërë. Fajet edhe në ligjit të parë, ku ka bërë, këto e në pasuet e ligjit ka bërë, që dhe vetë, edhe disa prej aty në veteranëve sot që janë politikë e kanë nënshkru. Dhe kanë bërë këto gabime me fillimit, ndashta me qëllimin e mirë të bojë me legjë lufte, si njësë pa qenë e mirë, po qaj legjë ku i ka qitë, këto dhe kalon hapsira. Zotria Radinaj, në tërsi, sa me ndonje që ka veteran, ose kjo listë që është publikuar, mund të përkaj edhe me numrin që ju si organizat, mund t'i keni që janë veteran të rejshëm? Da do kemë listë të veteranëve të rrëshme. E kuptoj që nuk keni, por nga dhënat që keni marrë... Ne jemë gjithë veteranë dhe isa kanë marrë një vërtetim për Komisionit Qeveritarë. Dhe në momentin ku nuk i... Pra, gjdo gjë i mbetet Komisionit Qeveritarë? Ne në mbetet, gjdo gjë i në Komisionit që kanë vedosë, dhe Prokuria o dashtë bëshku mirë, Prokuria me qëllim, unë mënoj, me qëllim, me këto lista, me qëllim, e ka bo prishjen e një procesi që e di që ka shenë shumë i dhimshëm për manipulatorët, ka qenë shumë i dhimshëm për të infiltruarit aty, por ka qenë shumë i drejt për popullin, lirin dhe tarbën në Kosovë dhe thëmive të veteranëve dhe familjet të veteranëve. Por edhe jo ndoshta si organizatë, Zotria Radinaj, është sheni njerës që nuk kanë qenë duft. Nëse mund të flasim, ndoshta edhe për... Ne kemë provat gjitha provat, ne kemë dhonë gjitha provat që ka i dim.
diskutojnë në prokurori dhe i ka... Por sa mund t'ja taj ajo njëmë? Por da, s'du me spekulu, shësho, problem me spekulu, atë pse, o problem sepse o bo gabime në klasifikim, pe i ligjit, por o bo problem në klasifikim. Unë po të thëmë dhe herë, së kur 100.000 vetë të kishin deftesin e veteranit është në regull, por jo të luftetarit, veteranit e veteranit të kompensimi, sepse problemet jenë bo të klasa ku përfitojnë, dhe të mundu me hi në klasën që përfitojnë, e kanë bërë devalvimin e vlerëve, për qëllime shumë matull të atjera që të fundit, sot një pagë nuk është gjithçka, unë e di në këto kushte ekonomike gjithçka, por nuk kem nevoj me demonizu tjertë dhe me hu vlerëa tjera. Dr. Radinaj, publikimi, jemi përdojtë së në fund, publikimi i këtyre listave, jo përmendët, ka pak nëtësi, reagime, qëfë për atyre që kam parë emrin në të list. Njerës në organizatë vetërande... I bje që ata edhe do të... Me dërdrejt të frustrun... Edhe do të kundërshtojnë, dhe sa do t'i përkrahni... Ne do të përkrahni maksimalisht... Edhe nëse ka protesta... Dhejnë pikën e fundit, po ne nuk do të bëjmë protesta, sepse mund tjetë qëllimi, ne nuk do të bëjmë protesta pa marrë një vendim të këshillit drejtues të vetërande. Ato do të shkojmë me konsultime, aty do të këshyrim se kuj se ndoshta edhe për këtë qëllim pra me nëzirë revolt, me përfitu të dikush tjetër, kështu që ne, po thomë, ne kemi forcë, ne kemi dije, ne kemi dije, ne kemi forcë, që nuk kanë me mujtë me i kesh përdoor, edhe pse ata, pra që libi kanë bukta. Supëzoni që mund të ketë edhe trazira brenda këtyre rëthanave? Ta, kjo, të fola mirë, nëse këshyre drejt, këtu nuk është krejt pahiri kjo listë. Kjo listë është të qëllimshme për një trazirë për një huti, për një mjegullnoj, që pastaj me ndodhë Kosovës krejt një keshë tjetër, për behekve mendjen nga proceset e bisedimit dialog, nga proceset e asociacionit, nga proceset e demarkacionet në nëshkrimeve, dhe mdoket që këtu e kanë qëllimin ma fort, dhe nga proceset e shrakimeve të vetë prokurorve që do të akuzohen për fajsi, sepse tash po i bjeni fara habilitimi. Zotria Redina, i falmberit që ishit në fakt plus. Fëndërë shofshë, i fëndërët nga u që në hapë një hapsirë, i fëndërë shumë. Fëndërët. Të ndruar shikuz, pak marketing do të rikthejemi shumë shpejt në pjesën tjetër të emisionit Fakt Plus.